Jo vetëm që kam respekt, po unë kam pak gastriodin shumicën e ndeshjeve që ka zhvillu. Ka zhvillu ndeshje që nuk është dorëzu për para asë një ekipit, pa më varësisht rezultateve që ka pas. Unë mendoj që ka bërë ndeshje të mira. Dhe për ne, mobilizimi është maksimum. E dim që është një ndeshje e fortë, e dim një ndeshje që ne na duhen pikët, por është një ndeshje e fortë. Dime të thonë që me shumë gola më pak kemi dalë kampion vjetë. Po të më thoni që të delësha kampion prep me ata gola, do zbritësha dhe disa gola tjerë do pranohësha dhe tisha aty ku isha vjetë. Mendoj se kemi shënu me regullisht gjatë ti kampionatit. Ajo që më ka shqetsu më tepër ka kënë pësimi i golave. Kështu që duhet punojmë të dy komponentet, si mrapa dhe para, të jemi ma konkret për para portet dhe të jemi shumë ma strikt mrapa. Unë kur them fazën e sulmit, njësoj flasë edhe për fazën e mbrojtjes. Ne nuk mundem na mi vu gabimet tek mbrojtja, sepse kur mbrojmë, mbrojmë gjithë dhe kur sulmojmë, sulmojmë gjithë. Kështu që në fazën mbrojtjes si ekip duhet përmirësohemi, duhet jemi më strikt, duhet jemi më fanatik detyrave tona, kështu që mendoj edhe pse janë largu dyqanet e Arapi dhe Hoxha, unë mendoj që kemi një dyshim mjaft të mirë, po të fortë si ato që ishin përpara, thjesht është çështje kohë, çështje edhe fatit pak, por ka edhe ditë këqija, nuk bëhet fjalë. Kështu që unë mendoj që në total duhet jemi në fazën mbrojtje si ekip pak më strikt. Normalisht vishim pas një humbje me Tiranën që na kushtoi shumë në aspektin moral. Ishte një ndeshje që u duhet ta fitonim patjetër, sepse kështu do u ktheshim aty ku ishim. Normalisht ishte një ndeshje shumë e tensionuar, ku mi gjitha vlerësimi e kryesor ishte për të marrë 3 pikët. Pjesën e parë me Ignatjen lut me shumë lart. Ndoshta dolëm në lojën e Ignatjes, ndërsa pjesën e dytë i lam klosin pak më tepër ato me topin. Kjo ishte ajo që thon pushimin e ndeshjes. Për me nxjerr pak nga mbrojtja e ekipit e Ignatjes, i arritëm qëllimin, shënuam dhe mbrojtëm rezultatin. Unë them që mas ndeshjes me Tiranën, mendoj që kemi bërë një lojë të mirë, pavarësisht jo në atë nivele që ne pritshim, por duke pasur parasysh gjendjen e gjithë javës dhe moralin e skuadrës, se ishte shumë e rëndësishme e fitore gjatë që e morëm. Kemi shqetësim, me thonë drejtën, Kevin është i dëmtuar, nuk është për këtë ndeshje, është një mungesë mjaft e rëndësishme. Normalisht është kthy vila i vogël Lorenzo, po edhe Gjorgjev është në formën e tij më të mirë, kështu që them që nuk do ta ndiej mungesën e Kevin. Megjithatë, thash është një ndeshje shumë e vështirë, një ndeshje që duhet të ketë përqendrim maksimal, nuk duhet mërzitemi për asnjë çast, duhet të jemi të qetë, të bëjmë lojën tonë dhe pa marrë që të fitojmë. I ke lënë një porosit dhe shatë ekipi para kësaj ndeshje, të prej që ndeshje të rëzit që i përfisit? Nuk kam lënë një porosit veçantë, e vetë një porosit që ka qenë gjatë gjithë javës, ka kënë intensiteti i stërvitje dhe përqëndrimi masaj. Normalisht e dim Kastriotin qëfar forcët ka dhe është një ekip shumë me grindë, por gjithsesi unë mendoj që me qetësi, me luftë, me grindë, duhet të arsytojmë në lojë, dhe pas taj gjarët tjera vinë në vazhëmës. Tomorrow we have difficult game. Everybody from us expect that we must to win. How you know every opponent with Teuta play with 100% because Teuta is champion and everybody wants to show power with us. But if we be good on the pitch, if we give our 100%, I don't care for result. And you adapted to Teuta team? Yes, I'm adapted very fast. I play first game for Teuta after 3 training and I feel here like at home. Are you happy here in the Yes. new team? For now I am satisfied with everything, with team, with group. We are like group very strong and that is more important in football because football is group sport, you know. It's not just about one player, one man, it's about group. And here is collective great and everything is great when it's like this. Great. Do you like the city, people? City is good. City is nice. Weather is nice. Last 3 years I play in Baku. There is very wind. There is a lot of problem with wind. It's a little difficult to training, but here is everything is fine. What do you impress here?
What you were impressed here? What impressed? I'm impressed with people. Because I never been in Albania. Now it's first time and I'm surprised how is people is kind and everybody want to help. Because of that I fast adapted of hearing doors.